që nga telefonata që ka bërë me të motrën, po. Ka qenë duke parë Ergysin me të dashurën apo me zonjën e re që ai do të krijonte jetën në vazhdim dhe gjë të cilën ja kishte shprehur Almës. Po. Pra i kishte thënë Alma, të lutem, ose unë nuk e di se si e shprehur, po them po, të lutem, po, por në, varet se si ai po. Që largohu nga banesa dhe kjo besoj që është një nga arsyet shumë të rënda Besi. Pra në momentin që ne vendosim të ndajemi, të divorcohemi, patjetër që kjo është një gjë legjitime, se tani më, edhe pse nuk e duam, kjo tani është bërë normale. Pra njerëzit lidhen, po lidhen, martohen. Në njëherë divorci është shpëtim. Patjetër. Shikohet si tragjedi, por në pjesën e madhe të rasteve është shpëtim. Por që ti thuash nënës së tre fëmijëve largohu nga banesa me tre fëmijë, sepse unë do sjell zonjën tjetër për të jetuar, kësaj unë nuk i them burëri. Kësaj unë i them që ky njeri duhet të vihet para përgjegjësisë, sepse nuk mund t'i thuash nënës të pa divorcuar, të pa ndarë akoma me ligj, po. Që largohu nga banesa me tre fëmijë. Ku do shkonte nëna me tre fëmijë? Ku do shkonte? Pra më thoni, kjo është drama e parë. Pra, ne e shikojmë divorcin si zgjidhje. Po. Po. Unë jam një njeri që jam kundër divorcit, e kam shprehur këtu dhe vite të tjera jo, ndoshta kam marrë mbi vete më, dhe shumë mirë divorc se sa të dhunohen të shohin fëmijët skenat e hatashme. A ka ardhur koha që ne të bëjmë një ndërhyrje në kodin e familjes? A ka ardhur po, a ka ardhur koha që të bëjmë një ndërhyrje të fortë pikërisht në ato vendimarrje që merren për divorcin, sepse çfarë ndodhi dashur? Ndahet shifti? Po. Ti nuk mund ta ndash pasurinë së bashku në momentin kur ti bën divorcin. Jo, thot gjykata apo ligji. Do bësh divorci, pastaj do shkosh te pjesëtimi i pasurisë. Po ku i kanë këto njerëz të gjitha këto burime financiare për që të hapin dy gjyqe dhe dy gjyqe dhe gjyqi pjesëtimit është me dy faza? Mm-hmm. Pra ka një fazë të parë dhe ka një fazë të dytë, pastaj ka një apel dhe pastaj ka një gjykatë të lartë. Jo, i nderuar, para viteve 90, se shumë sot më kanë bërë këto pyetje. Zonja Eni, si bëhesh me zgjidhjet e martesës para viteve 90? Tani un kam eksperienca jo jetësore, patjetër, se kam qenë në një moshë fare të vogël, dakor, por kam dëgjuar dhe kam parë vendimarrje. Çfarë thuash, i nderuar? Kujdestaria e fëmijëve, ndryshimi i mbiemrit, vendodhja dhe vendbanimi i nënës. Pra, gjykata vendos ku do qëndroj nëna. Po, nuk mund të lihet mes katër rrugëve. Po, mund të lihet nëna mes katër rrugëve. Dhe ana tjetër, pensioni ushqimor. Pra, të gjitha këto pse i them? Këto e kanë çuar Almën të hidhet në punë. Kjo është buna e Almës, po kjo është buna e shumë grave. Të tjera, të cilat nuk flasin, dhe unë i bëj thirrje, të ngrënë zërin, të flasin, ne jemi këtu për ata. Për të folur dhe për të thënë të vërtetat, nuk mund t'i lëmë më gratë shqiptare të mbyten dhe të marrin me vete dhe fatin e fëmijëve të tyre. Mm-hmm. Fëmijët kanë të drejtën e tyre për të jetuar, për të gëzuar, për të qenë të lumtur me një familje të lumtur. Dhe në qoftë se familja ndahet, këto dy prindrit janë prindër tër jetën të atyre fëmijëve. Absolutisht, kur do kuptohet kjo në Shqipëri, atëherë ne do fitojmë një rehati.